Aktorit Ezel i vdes bashkëshortja, rrënqeth me fjalët e lamtumirës. Seriali Ezel ka qendër më të ndjekurit vite më parë kur u transmetua në Shqipëri dhe me siguri e mbani mend aktorin Sali Kalion, i cili luante rolin e Serdar, babai e Shanit. Aktori humbi pak ditë më parë bashkëshorten e tij 47 vjeçe e cila vuante nga zemra. Sali Kalion i ka dhënë lamtumirën e fundit bashkëshortes së tij Inci dhe si që raportojnë media turke, aktori nuk është larguar për asnjë moment nga arkivoli shumë i pikëlluar. Në ceremonin e lamtumirës morën pjesë shumë aktor të njohur, po luftonte me vdekje në spital prej 33 ditësh, për vitet të tëra është kuruar në Shëban, ndërsa më pas erën në Bodrum. Humba shoqëndime të jetës e 27 viteve.